Po mirë, a është Mas ne, Arben, du ta kemi të qartë edhe një kufizim, apo t'i analizojmë pak kufizimet që i kanë liderët e partive në rast të arritës së ndonjë koalicioni. A ta merr mendja që antarësia e Vetëvendosjes dhe votuesit e saj pajtohen që LDK të përfitoj kaq shumë poste në rast se merren vesh, ashtu siç po don LDK-ja? Se ata merr A nuk mendja... frikohet zoti ata Kurti merr që mendja- mund të krijojë armiq brenda? Se ata merr mendja që ka ndonjë antar të Vetëvendosjes që e sfidon atë që Jo, pranon sfidon, po Kurti? mjafton me shku deri në banjo edhe vetë me veti me thonë, Alben bërllog e bone. A, po, vetë me veti, po, mundën me a, thonë, po. mjafton. Qa ty përfundon të vetë me... Po, ne dë. Kam përshtypjen, dyshoj që edhe vetë me veti mund ta thonë. Po, në qëllaku. Edhe në Se e banjo. pati një, e pati një pring interesante, Shala miq. Ta shka nëse Se krijohen armiq brenda Vetëvendosjes se ndaj pa- Kurtit pse ky pranoi Nuk e që pa jap seriozisht, presidentin ja, se LDK. pa seriozisht, po s'ka lidhje. Jo veç presidentin. Është Tre edhe katër kjo- ministri, kryetarin e kuvendit, apo thu që i kanë mu konë të knaqen ata? Edhe cilën politikë, bre, ma me rëndësi është cila politikë. Çfarë politikë?